Kryetari I Parlamentit Ilir Meta është distancuar nga aktet e dhunës së policisë ndaj qytetarëve, duke deklaruar se nuk do të lejohet që integriteti I uniformave blu të dëmtohet nga njerëz të papërgjegjshëm. Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e Përgjegjshme Policisë Shtetit kanë marrë do të marrin gjithë masat e duhura që individ të veçantë me sjellje tyre të papërgjegjshme të mos dëmtojnë integritetin e policisë tonë dhe besueshmërinë e saj në raport me qytetarët. Por Partia Demokratike ka qenë ashpër me akuza në drejtim të policisë së shtetit. Sekretari I Përgjegjshëm Arben Nëristani tha se policia rre barbarisht qytetarët e pamundur, ndërkohë që nuk arreston grabitësit dhe personat që kanë terrorizuar vendin me tretol. Policia ende nuk ka ndaluar asnjë prej grabitësve të 10 ditëve të fundit të bankës, të biznesit në autostradë, të grabitjes në Vlorë, të grabitjes në Shkodër, të grabitjes në Kamës, të grabitjes në Korç. Luftë me qytetarët dhe paqe me kriminalët. Peshku është qelbur nga koka dhe nga koka do të nisë pastrimi I të keqes. Sipas Ristanit ka dalë qartë në sytë mbar opinionit publik se kush janë prioritetet kryesore të policisë së shtetit. Nga njëra anë është dhuna primitive ndaj qytetarëve, por nga ana tjetër është përfshirja e saj në trafik droge.